Përshëndetje zonja dhe zotrinj, ju ftoj që të ndiqni edicionin e orës 19 këtu në Channel One. Sekretari Amerikan i Shtetit ka deklaruar se në kuadër të operacioneve kundër ISIS-it në mbar botën janë shkatruar edhe bazat e ISIS-it në Kosovë. Sekretari Amerikan i Shtetit i bëri këto deklarata në konferencën për mediat pas takimit të 22 vendeve anëtare të koalicionit udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara kundër Shtetit Islamik që u mblodhën në Londër. Sekretari Amerikan i Shtetit John Kerry ka deklaruar se në valën e operacioneve kundër celulave terroriste në Europë janë lokalizuar dhe shkatruar edhe në Kosovë, përveç se në disa vende të tjera si Belgjika dhe Gjermania. Qeliza me luftëtar të huaj janë goditur në Austri, Malajzi, Kosovë. Në vende të tjera, luftëtar të huaj janë ndjekur penalisht si në Gjermani, Australi dhe në Mbretërinë e Bashkuar, ka deklaruar Kerry. Sipas tij, Arabia Saudite ka lëshuar dekrete zyrtare për ta shpallur organizat kriminale Shtetin Islamik dhe ka shkatruar celulat të tij të lidhura me Sirin. Po shkatrojmë kapacitetin e ISIS-it për rafinimin e naftës që pengon financimin e tij nga tregtia e naftës. Ka shenja të qarta se nismat tona i kanë kufizuar operacionet e Shtetit Islamik, ka deklaruar sekretari Amerikan i Shtetit në konferencën për mediat pas takimit të 22 vendeve anëtare të koalicionit të udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara kundër Shtetit Islamik, që u mblodhën në Londër për të diskutuar mbi strategjinë që do të ndjekin në luftën ndaj grupimit terrorist. Takimi u zhvillua një ditë pasi forcat kurde në veri të Irakut kanë raportuar se kanë fituar terren ndaj militantëve ekstremist dhe kanë arritur të ndërpresin rrugët e furnizimeve me Mosulin, qytetin më të madh irakian nën kontrollin e tyre. Kriza në Eurozonë ka detyruar Bankën Qendrore Europiane të hedhë në treg rreth 1.1 trilion euro përmes blerjes së letrave me vlerë. Presidenti i Bankës Qendrore Mario Draghi ka deklaruar se programi do të fillojë në muajin mars. Duket se Eurozona është në vështirësi dhe Banka Qendrore Europiane po gjen mënyra për stimulimin e saj. Banka Qendrore Europiane ka deklaruar se do të injektojë së paku 1.1 trilion euro në ekonominë së murtë të Eurozonës. Banka do të blejë letra me vlerë çdo muaj rreth 60 milion euro deri në shtator të vitit 2016. It decided to launch an expanded asset purchase program. Është vendosur për të zbatuar programe të zgjeruara për blerjen e aseteve. Ato përfshin edhe programet ekzistuese të blerjes së letrave me vlerë, mbështetur edhe në obligacionet e mbuluara. Sipas këtij programi të zgjeruar, blerjet e kombinuara mujore të letrave me vlerë të sektorit publik dhe privat do të arrijnë 60 miliardë euro. Banka Qendrore gjithashtu ka vendosur dhe që norma bazë interesit të arrijë në 0.05%. Ky është niveli më i ulët që nga shtatori 2014-s. Presidenti i saj Mario Draghi ka deklaruar se ky program do të fillojë në muajin mars. Duket se Eurozona është në vështirësi dhe Banka Qendrore po gjen mënyra për stimulimin e saj. Merret gjatë muajit është vënë re se Eurozona është duke vuajtur deflacionin, duke penguar zhvillimin e biznesit. Sipas Mario Draghi, në këtë mënyrë do të synohet që inflacioni të qëndrojë në nivelin e 2%. Letrat me vlerë do të blihen si për investimet e kryera nga qeveritë e Eurozonës, ashtu dhe nga agjenci dhe institucionet e tjera europiane. They are intended to be carried out. Blerje do të kryhen deri në fund shtator të vitit 2016 dhe do të kryhen në çdo kohë derisa të ketë një rregullim të qëndrueshëm në rrugën e inflacionit, i cili është konstant. Qëllimi ynë është mbajtja e inflacionit të ulët, por afër nivelit 2% në terma fatmesëm. Kriteret për blerjen e letrave me vlerë nga Banka Qendrore janë vendet të cilat janë përfshirë në programet e rregullimit të Bashkimit Evropian dhe Fondit Monetar Ndërkombëtar. Me këtë vendim do synohet që përmes uljes së kostos të UAS do të nxiten bankat të japin më shumë UA dhe konsumatorët të shpenzojnë më shumë. Një strategji e ngjashme është aplikuar dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës përmes Bankës Federale gjatë viteve 2008-2014. Programet e ngjashme kanë patur te Britania e Madhe dhe Japonia. Vendimi i Bankës Qendrore çoi edhe në një shpërsim të monedës Eurozonës në raport me dollarin amerikan me rreth 1%. Kjo solli që një euro të këmbet me 1.14 dollar. Pas manovrës së Bankës Qendrore ka reaguar edhe kancelarja Merkel, ajo bëri thirrje për mos tërheqen nga reformat. Kancelarja Gjermane Angela Merkel ka paralajmëruar liderët europian për të mos ulur ritmin e reformave pas vendimit të Bankës Qendrore Europiane për të blerë eurobonde dhe për të nxitur ekonominë. Duke folur nga forumi botëror i Davosit në Zvicër, Merkel deklaroi se vendimi i Bankës Qendrore nuk tërheq vëmendjen, se rritja reale duhet të vijë për shkaqe të arsyeshme që janë të vendosura nga qeveritë, në një kohë që reforma të rëndësishme janë ndërmarrë në Itali dhe Francë. Ajo kërkoi nga qeveritë europiane të jenë më të vendosura në zbatimin e reformave.
Shembujt në Spanjë, Irlandë dhe Portugali dhe disa në Greqi tregojnë se reformat janë të vlefshme dhe se rritja mund të rikthehet. Kjo është arsyeja sepse unë besoj se ka shumë në këtë rrugë. Merkel ka deklaruar se politikat e saj kanë qenë që të mbajnë Greqinë në eurozonë, ndërkohë që kryeministri grek ka deklaruar se vendi i tij po përjashtohet nga blerjet e eurobondeve, nëse ekstremi djathtë fiton zgjedhjet. Vendimi i sotëm nga Banka Qendrore është i qartë se pa një shqyrtim përfundimtar nga ana e huadhënësit, i cili duhet përfundojë në fund të shkurtit, ne do të mbetemi jashtë dhe ne do të mbetemi në arrest nëse ky vlerësim nuk është i suksesshëm. Banka Qendrore Europiane ka vendosur të blejë bono për të rimëkëmbur ekonominë. Ndërkohë, në vendin tonë, rishpërndarja e fondeve të pashfrytëzuara nga buxheti vitit 2014 ka ngjallur sot përplasje mes mazhorancës dhe opozitës në Komisionin e Ekonomisë. 5 miliard lekë të këtyre fondeve do të kalojnë për korporatën elektroenergjetike shqiptare. Buxheti vitit 2014 është rikthyer edhe njëherë në Komisionin e Ekonomisë për të diskutuar lidhur me pjesën e parave që tepruan si pasojë e mos realizimit të investimeve. Paratë e tepruara qeveria i ka dhënë për mbështetje buxhetore ndaj kesh me vlerë 5 miliard lek. Këto fonde do të shërbejnë që të paguajnë detyrimet ndaj subjekteve private. Cani dhe Bode shkëmbyrë replika me njëri tjetrin për rishpërndarjen e fondeve, ku nuk mungua dhe akuzat për mungesë investimesh. Akti normativ në fakt ka tre objektiva: të bëjë një rialokim të fondeve të shpronësimit prej 1.5 miliard lek, synon të mbështesë sektorin e energjisë, po kështu për një, me një fond uaje prej 1.5 miliard lek, si dhe për një shumë prej afro 3 miliard lekësh, ka bërë rialokime në zërat e shpenzimeve, në mënyrë që ato zëra shpenzimesh që ishin më të avancuar dhe më të mundur për të realizuar brenda vitit 14 të mund të realizohen. Sjellja e këtij akti normativ në parlament është i panevojshëm. Dhe qeveria me aktet e veta ishte mundur të bënte këto ndryshime. Nëse bëhet fjalë për të kaluar në fondin e shpronësimeve 1.5 miliard lekë nga një Z i kursyer në Ministrinë e Financave që është diku të 38-40 miliard lek, dhe në një zë në Ministrinë e Punëve Publike, ku është në nivelin e 20-25 miliard lek. Pjesë e debateve ishin dhe transferimet e fondeve nga njëra ministri në tjetrën. Në mbledhjen e partë të Komisionit të Ekonomisë, deputetet e opozitës refuzuan të votonin për akti normativ. Çmimi i naftës është kthyer përsëri në qendër të akuzave mes mazhorancës dhe opozitës. Ndjekim deklaratat respektive të deputetes demokrate Voltan Ademi dhe deputetit socialist Ervin Bushati. Shqiptarët do protestojnë të hënën paradite në orën 11, sepse paguajnë 10% të portofolit të tyre të përditshëm bruto për karburant. Kjo është 5% më shumë se kroatët, 6% më shumë se sa hungarezët, 7% më shumë se sa grekët. Ndonë se të ardhurat tona mesatare janë shumë herë më të ulta se sa të këtyre vendeve, ne në fakt jemi kampion përsa i përket taksës që paguajmë. Shqiptarët do të protestojnë të hënën paradite në orën 11, sepse paguajnë më shtrejt çdo produkt, vetëm si pasoj e rritjes së çmimit të karburantit. Për çmimin e naftës mund të flasë kushdo përveç Partisë Demokratike. Partia Demokratike para 8 vitesh e gjeti çmimin e naftës me 100 lek për litër dhe mbas 8 vitesh e la me 195 lek për litër. Dy fish rritje. Në 8 vjet Partia Demokratike nuk pyeti një herë të vetme pse shqiptarët pas kanë paguar gjithmonë më shumë se të tjerët. Në më pak se 2 vjet çmimi i naftës nga 195 lek për litër tashmë ka rënë në 160 lek për litër. Është ulur mesatarisht 20% dhe ky është një fakt që e dinë të gjithë. Po ulet me të njëjtë arritme si kudo, jo për merit të qeverisë, por sepse sot po ulet çmimi i naftës në të gjithë tregjet ndërkombëtare. Vendi ynë ka nënshkruar marrëveshje me Gjermaninë për njohjen e pensioneve të emigrantëve shqiptar. Pikat e marrëveshjes u publikuan në një dalje publike të ministrit Erjon Veliaj dhe ambasadorit gjerman Helmut Hoffmann. Shqiptarët që jetojnë në Gjermani tashmë do të njihen vitet e punës dhe kjo fal marrëveshjes së pensioneve mes Shqipërisë dhe Gjermanisë. Ministri Veliaj deklaroi se nga kjo marrëveshje do të përfitojnë
qindra emigrant që jetojnë jashtë vendit. Suksesi i kësaj negociate me Gjermaninë dhe i marrëveshjes për pensionet me Gjermaninë do të shërbente edhe si një etalon, edhe si një standard teksa ne negociojmë dhe me vendet e tjera. Prandaj ka një rëndësi përtej vetëm atyre që përfitojnë konkretisht nga kjo negociat, po dhe për shumë emigrant shqiptar që gjenden vende ku popullata është më e madhe siç është Italia edhe vende tjera. Ndërsa ambasadori gjerman në vendin ton, Helmut Hoffmann, theksoi faktin se marrëveshja e pensioneve do sjell trajtimin e barabartë të shtetasve shqiptar në Gjermani dhe anasjelltas. Und da arbeiten wir an sehr vielen Themen. Heute haben wir ein Thema vor uns, nämlich die Sfondi i marrëveshjeve të tilla, është rrjedhizim i marrëdhënieve në sektorin e ekonomisë, sepse ky rrjedhizim shërben për të bërë shkëmbime intensive të fuqisë punëtore mes dy vendeve tona. Gjithashtu shërben për trajtimin e barabartë të shtetasve të dy vendeve në mbledhjen e periudhës së viteve të punës së shtetasve shqiptar në Gjermani dhe anasjelltas. Pak kohë më parë, Shqipëria nënshkroi fillimin e negociatave për njëjen e pensioneve për shtetasit shqiptar që jetojnë në Itali dhe ata italian që jetojnë në Shqipëri. Kryeministri i vendit Edi Rama u shpreh edhe njëherë i vendosur për të luftuar korrupsionin në sistemin e shëndetësisë. Teksa mori pjesë në inaugurimin e 20 ambulancave të dhuruara, Rama u shpreh se reforma në shëndetësi kërkon kohë. Lufta kundër korrupsionit në sistemin e drejtësisë mbetet prioriteti i qeverisë. Ishte kjo deklarata e kryeministrit Rama nga ambientet e qendrës spitalore universitare Nën Tereza. Kryeministri nuk ka lënë pa shigjetuar edhe ish mazhurancën për gjendjen e mirueshme të cilën sistemi i shëndetësisë trashëgon nga e kaluara. Sa më shumë qytetarët bëjnë pjesë e kësaj betaje, aq më shpejt ne mund të nxjerrim shëndetësinë në dritën e plot të rilindjes që duam dhe në këtë spital do flasim përsëri me të gjithë ata që sot kanë kurajon që të ngrenë dhe gishtin e akuzës në vend se të heshtin dhe të përpiqen të kuptojnë se ajo çka i bën Shqipërisë është një tradhti e madhe që nuk mund të kapërcehet duke bërë sikur si ishim këtu. I pranishëm, ministri i shëndetësisë Ilir Beqa garantoi më shumë investime në përmirësim të shërbimit në repartin e onkologjisë. Vazhdojmë një investim shumë të rëndësishëm për të fuqizuar kapacitetet tona terapeutike për sëmundjet tumorale, po ndërtojmë bunkerin për vendosjen e respiratorit linear dhe për të bërë një trajtim jo vetëm efektiv, por edhe bashkëkohor për sëmundjet tumorale. Deklaratat u bën gjatë inaugurimit të 20 autoambulancave të dhuruara për spitalin Nën Tereza, të cilat do të shërbejnë në përmirësimin e shërbimit të urgjencave. Ndërkohë, kabinetet dentare në shkolla janë kthyer në dhoma këshillimi. Mjekët stomatolog këshillojnë në fëmijët u drejtojnë kabineteve private për shkak se nuk kanë buxhet për të blerë preparate dentare. Gazetarët e Channel One vëzhguan disa shkolla të kryeqytetit ku shërbimi dentar funksiononte vetëm në letra, pasi nxënësit treguan se vizitat dhe mjekimi në dhëmbë kryen me pagesë në klinika private. Shërbimi dentar në shkolla është kthyer nga kabinetet e mjekimit në seanca këshillimi. Në një vëzhgim të bërë nga Channel One, mësuam se një trup prej 73 stomatologësh shërbejnë në kabinetet dentare të vendosura në shkollat e Tiranës. Zonja Tamburi, sa dentist ka në shkollat e kryeqytetit? Ne gjithsej mbulojmë gjithë rajonin e Tiranës, kur themi shkollat, kemi shkollat brenda në qytetin e Tiranës plus shkollat e fshatrave dhe të qytetëzave përreth bëjnë gjithsej 73 dentist vetëm në Tiranë. Në që mbulojnë 60 kabinete dentare. Në një bisedë me nxënës, mësojmë se shumë pak prej tyre janë vizituar në kabinetet dentare të shkollave. Ata na tregojnë se vizita dhe mjekimet e dhëmbëve i kryen në klinika private. Ke mbushur ndonjëherë dhëmbët këtu te shkolla kur ke pasur problem? Jo. Keni dentist te shkolla? Po, kemi një dentist, po nuk na ka ardhur ndonjëherë të na shofi. I ke mbushur ndonjëherë dhëmbët te dentisti i shkollës? Jo. Kur keni probleme, ku i mbush dhëmbët te dentisti i shkollës apo në privat? Në privat. Keni dentist te shkolla? Po, po. Ku i mbush dhëmbët i të dentisti shkollës apo tek privati? Jo, në privat. Ku i mbushni dhëmbët ju? Jo, nuk i mbush të dentisti shkollës, por të dentisti im privat. Po pse nuk i mbush në shkollë? Po nuk e di sepse të shkolla jo nuk të lejon të mbushësh dhëmbët pa që njerë të dentisti privat, pa u konfirmuar njerë taj. Referuar një studimi, mbi 80% e fëmijëve të moshës 12 vjeç kanë probleme me prishjen e dhëmbëve në moshë të vogël. Në leximin të këtij studimi, mjekët specialist
thonë se janë disa faktorë që kanë ndikuar në këtë situatë. Pajisjet nuk mund themi që janë të shkëlqyera. Kemi nga të gjitha llojet e pajisjeve, kemi nga ato të amortizuarat që kanë vite në shërbim dhe që nuk ka qenë mundur të ndrohen. Buxhetet kanë ardhur në rënje dhe buxheti aktual për profilaksin është, të thosha, komplet i pamjaftueshëm. Nuk na mbulon të gjitha nevojat që kemi ne për silante dhe për florizim që do të ishin aja, janë aktualisht aja e punës sonë. Ky është realiteti që shfaqet në mes të kryeqytetit, ndërkohë që jashtë Tirane, shërbimi dentar në shkolla është një histori e harruar. Do të vijojmë me të tjera informacione duke u rikthyer tek denoncimi i deputetes Albana Vokshi në qytetin e Lezhës, 26 vjeçare i bën thirrje shtetit për ndihmë. Ajo është dhunuar sistematikisht nga bashorti dhe për këtë është larguar nga shtëpia duke u rikthyer te prindrit, të cilët jetojnë në varfëri ekstreme. Tentativa për të vrarë bashkëshorten ka bërë që 26 vjeçarja Etleva Guri nga qyteti Mamurrasit, nën e tre fëmijëve, të largohet nga shtëpia e bashkëshortit dhe t'i drejtohet prindërve të saj. Ajo nuk ka mundur që ta duroj më dhunën që ka ushtruar burri dhe ka denoncuar në polici, ndërkohë që ai është arrestuar dhe ndodhet në burg. Edhe pse 26 vjeçarja arriti t'i shpëtoj armës, tashmë ajo duhet të përballet me një tjetër problem, varfërinë ekstreme. Nëna tre fëmijëve i bën apel shtetit që t'i siguroj një banesë ku mund të strehohet. Na dhunonte gjithmonë, mu dhe fëmijët. Ka gati 5 vite. Kam kërku ndihmë, nuk më kanë dhënë asnjë rrugë zgjidhje. Djalë i madh është në shkollë, por nuk kam rroba dhe mundësi për ta çuar në shkollë. Kërkoj ndihmë nga shteti, pasi edhe unë nuk kam ku të jetoj. Prindrit e mi nuk kanë mundësi të më mbajnë. Edhe nëna e 26 vjeçares rrëfen për vështirësi që ka kaluar e bia, teksa deklaron se ka të pamundur që të mbaj vajzën dhe fëmijët e saj. Natën para vitit 3, kam marrë çiftin me vrah. Unë kërkoj ndihmë nga shteti. Unë jam e smundë. Unë vujtë nga të në lejtë e smunjës, unë asë një tardën nuk e kam. 5 vjetë t'ja pishdonë grus, e të punësh, pas një tardën, një me shpinë, se hamës ndajmë, se të hamës ndajmë nese, ma mirë një herë mirë. Aktualisht, Etleva Guri po jeton në një dhomë 7 metra katror, ndërsa fëmijet, përveç mungesës e babajt, përballen çdo ditë edhe me mungesën e ushqimit. E ndërkohë aleanca e grave e deputetet Roqi i vëmendjen për shtimin e rasteve të krimit dhe dhunës në familje. Në një takim të organizuar në kryesinë e kuvendit, gra deputete ju bën thirrje autoriteteve të larta shtetërore të marrin masa të menjëhershme për të ofruar mbrojtje për viktimat e dhunës. Nisur nga rasti më i fundit i dhunës në familje në Lezhë, aleanca e grave deputete ka kërkuar nga institucionet përgjegjëse më shumë vëmendje ndaj grave që bien prej dhunës në familje. Deputetja demokrate Albana Vokshi bëri thirrje që të gjitha rastet të trajtohen nga instancat shtetërore. Në të njëjtën linjë ishte edhe qëndrimi i deputetes socialiste Vasilika Hysi. Sot në mëngjes unë dëgjova një rast tjetër shumë të rënd, ku një grua për 5 vjet me radhë ishte dhunuar nga i shoqi. Bëri thirrje ministrit që ta trajtojë këtë rast, është në mes të rrugës. Çfarë do ndodhi me këtë grua me 3 fëmijë? Do merrnim informacion. Bënim seanca informacion se cila nga deputetet përdorte marrjen e informacioneve nga institucionet përkatëse për të ditur si po ecin rastet, sa raste kemi dhe ajo që thuhet case management, të dim rastet e denoncuara, ku kanë përfunduar, sa janë proceduar, sa kanë vajtë në gjykatë dhe çfarë bëhet, çfarë lloj mbështetjesh jepet për gratë të cilat janë në risk, jo vetëm për gratë që janë tashmë të dhunuara. Deputetja demokrate Majlinda Bregu propozoi hartimin e një ligji që parandalon komente denigruese të figurës së gruas në mediat online. Krah asaj kërkojnë edhe ndryshime në kodin e procedurës civile që garantojnë shlyerjen e detyrimeve në kohë nga kryefamiliarët ndaj grave të divorcuara. Çdo grua dhe vajzë në këtë vend ka mbi raportimet dhe komentet që bëhen në faqet e mediave online. Në fakt, shkelje dhe cënimi dignitetit, personalitetit dhe i imazhit të një gruaje, komentet fyese dhe denigruese, dhe një propozim tjetër i cili ka të bëjë për një ndryshim në kodin e procedurës civile të Republikës Shqipërisë, me rastin e dhënjes së vendimeve për ekzekutim të përkohshëm. Deputetja socialiste Arta Dade kërkoi që vetë parlamenti të mos bëhet promotori i rritjes së agresivitetit në shoqëri, ndërkohë që deputetja Mesila Doda kërkoi dhe hartimin e një kodi etike. Runda e grave është ajo që ndodh në parlamentin këto, që dalim aty ke kap një burr kushdo qoftë ai atë podiumin, edhe s'lë gjë pa lëshuar. Qoftë ndaj kolegëve, qoftë ndaj kolegeve gra, po fakti që përdoret ajo gjuhë në parlament, hajtë ta fillojmë nga parlamenti.
Ne si aleancë mund të kemi një mund të kemi zë në këtë ndërmarrje kaq të madhe në këtë iniciativë dhe të sillim gjithë vërejtjet dhe propozimet tona për ndryshimet që është projekti e kemi dhe ndaj si AGD mund të sillim edhe propozimet tona dhe kjo mund sillte një përmirësim dukshëm dhe nidhëm parlamentare. Alianca e grave deputete pritet që në ditët e arshme të ndërmarrë një aksion për sensibilizimin e të gjitha institucioneve kundër këtij fenomeni. Alianca e grave deputete. Refuzimi i kryesimit të Komitetit Ekonomik në OSB nga Ministria Jashtme Shqiptare është kundërshtuar fort, si nga opozita, ashtu edhe nga vetë radhët e mazhorancës. I kontaktuar nga Channel One, këshilltari për mediat Glevin Dervishi shpjegoi arsyet e refuzimit, ndërsa Partia Demokratike kërkon shkarkimin e ministrit Ditmir Bushati. Lidhur me refuzimin që ministri i jashtëm shqiptar Ditmir Bushati ka bërë kërkesës për drejtimin e Komisionit Ekonomik të OSBE-s, Channel One u interesua pranë ministrisë së jashtme. I kontaktuar këshilltari për mediat Gledvi Dervishi bën me dije se diplomacia shqiptare ka kërkuar të marrë drejtimin e Komitetit për çështjet e sigurisë ose Komitetin për çështjen e të drejtave të njerëzit. Sipas tij, ministria i jashtme ka kërkuar drejtimin për këto dy komitete për shkak edhe të eksperiencës dhe kontributit të mëparshëm në këto fusha. Për këtë arsye, shpreh Dervishi, Ministria e Jashtme refuzoi të marrë kryesimin e Komitetit Ekonomik të OSBE-s. Lidhur me këtë refuzim, reagoi edhe Partia Demokratike nëpërmjet ish-ministrit të Jashtëm Aldo Bumçi. Me gjithë lobimin e partnerëve për të bindur ministrin ton të Jashtëm Bushati, ai ka refuzuar duke justifikuar me mungesë burimesh njerëzore dhe fondesh. Këmbëngulja e partnerëve tan, të habitur madje të shokuar nga refuzimi i ministrit të Jashtëm, ka arritur deri aty, sa dhe vetë sekretari për gjithë shumë OSBE-s, i ka premtuar ministrit Bushati sa i do të mbështesë Shqipërinë me burime njerëzore. Pambarësisht kësaj këmbëngulje dhe insistimit partnerve, ministri Bushati ka refuzuar njeriu që duhet promovoj interesin e vendit tonë ka dalë kundër ti. Mjafton ky skandal që ministri Bushati të jap dorëheqjen ose shkarkohet më njëherë. Edhe kryetaria e Komisionit të Punëve të Jashtme Arta Dade u shpreh se do të ishte më mirë që Shqipëria të kishte marrë kontrollin e Komitetit Ekonomik, ndonse nuk ishte informuar nga ministri Bushati për arsyet e këtij vendimi. Kryesimin e OSBE-s prej 15 janarit tashmë e ka marrë Serbia, ku kryetar është vendosur ministri i Jashtëm Ivica Dačić. Gjykata kushtetuese hedh poshtë kërkesën e Partisë Demokratike për të shpallur si të papajtueshme me kushtetutën ndryshimet në ligjin për deklarimin dhe kontrollin e pasurive. Pasi shqyrtoi dhe analizoi pretendimet e ngritura nga kërkuesi si dhe prapësimet e paraqitura nga subjektet e interesuara, gjykata kushtetuese vendosi rrëzimin e kërkesës, thuhet në faqen zyrtare të organit kushtetues. Në vim, juftojmë që të ndiqni një blok lajmesh nga Kronika. Ermal Hoxha, nipi i diktatorit komunist Enver Hoxha, ka kërkuar ndryshimin e masës së sigurisë arrestme burg pranë gjykatës së apelit. Avokatët mbrojtës të Hoxhës pretendojnë se klienti i tyre ka qenë në vendin e gabuar dhe momentin e gabuar kur ka transportuar në cilësinë e taksistit dy shtetasit kolumbian. Avokatët gjithashtu pretendojnë se arrestimi në kushtet e flagrancës duhet të cilësohet i paligjshëm pasi Hoxha nuk ka qenë as në Zibrak, as në laborator dhe me ndonjë prej antarëve të këtij grupi narkotrafikësh, por është kapur në banesën e Vjerës së tij në Durrës. Sipas tyre në këto kushte nuk plotësohet flagranca dhe përpasoi arrestimi Ermal Hoxhës është i paligjshëm. Një 42 vjeçar është arrestuar nga policia pas një kontrolli të ushtruar në banesën e tij ku u gjetën një arsenal armësh. Hasbi Kutagja, banori i komunës Suç, u kontrolluan nga policia fillimisht për dhunë në familje ku bashkëtuesja me inicialet IK i kishte bërë denoncim në polici, por më pas u gjet arsenali i armëve që 42 vjeçari mbante të fshehura në banesë. Kutagjës ju gjetën dy pushk model 56, një automatik, 200 copë fishek, 2 granata dore, 6 ndezësa granatash, 125 kapsola elektrike, 10 kalop tritoli dhe 20 meter fitil zjarë për cilës. Hasbi Kutagja ishte person që rezultoi se vidhte edhe energjinë elektrike, ndaj 22 vjeçarit rëndon akuzë dhunës në familje, mbajtje pa leje të armëve, municioneve luftarake dhe vjedhje energji elektrike. Prokuroria e Durrësit ka përfunduar hetimet dhe ka dërguar për gjykim 4 shtetas dhe 4 subjekte private me akuzën e krijimit të një skeme mashtruese me rimbursimin e TVSH-s.
Si pas prokurorisë, nga kjo skemë mashtruese është vërtetuar se dëmi që i ka ardhur shtetit arrin në vlerën e mbi 23 milion lekëve të reja. Pas hetimeve të kryera, prokuroria ka ngritur akuzat për veprën penale, falsifikimi formularve kryer në bashkëpunim dhe krimi i skemave mashtruese lidhur me tatimin mbi vlerën e shtuar e kryer në bashkëpunim. Dhe në fund do të ndalimi tek showbiz, aktori amerikan Johnny Depp është parë në tapetin e kuq me një peshë mbi normalen. Ndryshe nga e dashura e tij elegante, Depp dikur një aktor elegant, tashmë do t'i duhet të nisë një luftë me kilet e tepërta. Aktori amerikan Johnny Depp është fotografuar në tapetin e kuq në Londër në premierën e filmit Mordecai Më i shëndosh se kur. Dikuj e sex simbol, aktori shoqëruar dhe nga e fejuar e ti, Amber Heard, duket i transformuar nga kilet e tepërta. Por për të dashur në Depp, kilet e bashortit nuk janë një problem, pasi ajo është fotografuar duke i dhënë dhe puthje për para bliceve të fotografëve. Depp ka veshur një kostum të zi, por nuk i mjafton që të fshehë kilet e tepërta të aktorit. E kundërta ndodh për Amber Heard, e cila duket në formë perfekte. Pas ndarjes me Vanessa Paradise, duket se Depp është pranë martesës me bukuroshën Amber. Këtu kemi përfunduar të nderuar miq, por informacionet tona mund t'i ndiqni në çdo kohë dhe duke klikuar në faqen online channelvizuan.al. Dhe ishte gjithçka për këtë edicion lajmesh, ju falenderoj të gjithve për vëmendjen që na kushtuat, bashkë mirupafshim.